Ne jemi kombëtare shqiptare e futbollit. Kjo kombëtare u kriju 2 vitën për para dhe sot ne po bëjmë një mini përgatitje me gjysmën e ekipit për të bërë 2 ndeshje miqësore jashtë kufive tonë me shtetin grek. Në kuadrin e Europianit bëhen këto, që do jetë në shtator në Krakov të Polonisë. Sporti është shumë i rëndësishëm, të kësa shofim që jeta mund të ndryshoj gjithë se cilit, ne shofim që këta djemë kanë gjetur forcen dhe për të ngritur dhe për të ndjekur prapë pasionin e tyre. Dhe është, të them drejtën, është e vështirë, sepse si kombëtare që jemi krijuar tash, kemi rreth 2 viteve, por nuk është se kemi mbështetje. Çdo gjë bëhet vullnetarisht nga mua, nga djemt, dhe doja të falenderoj edhe FSHF-n që është mbrapa këtij projekti që po na ndihmon në këto ndeshje miqësore që ne do zhvillojmë në Greqi, por do doja të bëja thirrje na mbështesin, sepse këta djemt kanë nevojë për ndihmë dhe futbolli nuk bëhet dot veçëm në fush, por ka nevojë për goxha, për ndihmë materiale, për financim me pak fjalë. Një thirrje që unë i bëj të rinjve sot është që mos të rrinë kafeneve, edhe mos të rrinë kot. Kur shef këta djemë që luajnë, që ndjekin prapë këtë pasion për futbollin, futbolli është jetë ndryshues. Dhe teksa këta e kanë gjetë forcën e tyre, dikush ka patur familjen mrapa, dikush Zoti i ka ngritur, i ka restauruar këta djemë. Dhe sot ata lozin me një pasion, kur i shef, thu wow, atyre ata fletërojnë në fush, ata nuk janë me pakam, ata janë me krah. Dhe kjo kur unë si iniciatori që e pata që në fillim, thosha po mirë, a do ta ndjekin këta, a do munden me ashtu, por ata e kanë dashura kaq shumë këtë futboll dhe lozin me nerv dhe me shpirt në fush. Stërvitjen e personave me gjymtyr të amputuar është kërkoj një stërvitje tepër specifike, pasi duke parë dhe gjitha problematika që ato kanë edhe ndryshimet që kanë nga secili personin tjetër. Për shembull, kemi raste ku ato janë amputimin e gjithë gjymtyrës së poshtme, pra të njërës ose të tjetrës. Kemi për shembull njëri lojtar që i ka të dyja të amputuara. Pra secili prej këtyre kërkon ushtrime specifike të ndryshme për t'u përshtatur edhe trupit të tyre. Është e vështirë për të hartuar si për pjesën e neve stafit, pra trajneri që do i trajnoj këto individ, por edhe për ta vetë. Është tepër e vështirë, pasi i duhet një zhvillim tepër i madh i pjesës së sipërme të trupit, për të mbajtur me patericat. Pra ky sport, futbolli për personat me gjymtyr të amputuar, luhet me paterica, pra nuk kanë as proteza mbështetëse, e kontakti i vetëm është vetëm njëra gjymtyrë dhe padericat. Pra duke parë gjitha problematikat që këto persona kanë, këto i kanë lënë të gjitha ato pas edhe vinë e mblidhen këtu së bashku të gjithë për një event, pra për një garë ose për një stërvitje apo për një aktivitet që ato të jenë të lumtur. Pra dalim në konkluzionin që edhe pse këto kanë problematika, ato përpishin që të knashen, dhe sigurisht këto janë një shembull frymëzimi për gjithë të apasionorit e sportit, pra të gjithë ato që duan të merren me sport, por edhe të gjithë personat në Shqipëri që janë të amputuar. Unë do t'i ftoj gjithërit për të shohin, të merren me sport. Si, sa të kenë mundësi, po duhet me pas vullnet mas pari, po s'pate vullnet tjerat nuk unë bënë. Duhet me pas pasionin, vullnetin, atre tjerat arrihen normalisht, zdo zonë, bëhet, po të kesh vullnet.